Lulëzim Basha zgjodhi të shkojë vetë në gjykatën e posaçme, atje ku do të shqyrtohet pa dia për shpifje në dëm të Erjon Veliajt. Kryedemokrati preferoi të ishte prezent në sallën e gjyqit, në seancën ku ishte parashikuar sipas procedurës që do dyja palët të pajtoheshin, ndryshe nga Velia që u përfaqësua nga avokati i tij mbrojtës. Kryedemokrati Basha refuzoi pajtimin, ndërsa të njëjtën linjë ndoqi edhe avokati i mbrojtës i numrit 1 të Bashkisë së Tiranës. Për këtë gjykata vendosi që seanca e radhës të mbahet më 24 shtator. Basha refuzoi të flasë për mediat, por avokati i tij, Indrit Sefa, tregoi arsyet e refuzimit për pajtim. Zoti Basha erdhi vetë personalisht për të përfaqësuar në proces dhe deklaroi që nuk ka asnjë vullnet për të pajtuar me të akuzuarin Erjon Veliajt. Kishte përfaqësues, por nuk erdhi vetë dhe u bë seanca gjyqësore. U morën deklarimi palës, ku në mënyrë kategorike refuzoi pajtimin. Në padin që Basha ka ngritur prej tetorit të kaluar, argumentohet se Veliaj, si drejtues i fushatës së Partisë Socialiste për Tiranën, ka bërë tre akuza ndaj tij, ku është shprehur publikisht se në kohën e tërmetit të 26 nëntorit, lideri i PD-s është bërë me 4 vila, si dhe ka bërë një ndërtim pa leje. Për këto Basha e paditi kryebashkiakun Veliaj në gjykatën e Tiranës, por kjo e fundit i kërkoi gjykatës së lartë të vendose kush do shqyrtonte këtë padi, dhe në fund ishte gjykata e lartë që vendosi se akuzat penale ndaj zyrtarve të shqyrtohen në gjykatën e posaçme.